Neve kemi edhe 5 pikat të tona, për t'i kërkur. Po bëjmë 2 vjetë që qeveria nuk përna... Sidos nuk e ka interesin fare të këtë grupi njerëzve, duke imi shtylla kryesore e bujqësisë. Duke ka përdit lek për kile, duke bëjmë se përna qynë si kriminela, duke kërkur laboratorin, për të bërë atërën dhe pesticidit, edhe farat në pëmillin farat atërën, për vim farat të pak kundrodhura. Këto janë gjera kryesore më minimale që i përkujve më shtetit neve për t'na i plëcuar. Duke nisur dhe të vëshën që se shumë ekonomist nuk janë, po duke ka për që i mbutët, po ngrijen. E ka ngritur me du t'a uri pak të me atë 10% që e ka ngritur tani eta. Edhe vetëm diska do të thoja kështu se nuk duhet merë me Erjon Braçën, për një arsye, që i shofi të gjithë deklaratë vetën, në 2013 dhe deri tani a i do t'a bështy vetë, jo neve. Falenderit.